Një studim i ri tregon se ilaçi eksperimental antiviral i kompanisë Gilead Sciences, Remdesivir, parandaloi përparimin e koronavirusit tek majmunët, njoftoi të premten Instituti Kombëtar i Alergjive dhe Sëmundjeve Infektive. And there was a very clear difference. So the animals that were treated with remdesivir, they don't really Kafshët që u trajtuan me remdesivir vërtet nuk treguan vështirësi në frymarrje si kafshët e tjera. Ne nuk shohim shumë dëme në mushkëritë e tyre. Pra ilaçi pati qartësisht një efekt shumë pozitiv tek sëmundja. Had a very positive effect on the disease. Studimi përfshiu 12 majmun rezus me gjysmën që morën ilaçin remdesivir dhe gjysma tjetër morën placebo, thuhet në deklaratën e institutit. Pasi ndoqën udhëzimet për dozat e përdorura për pacientët që po trajtohen për sëmundjen COVID-19, shkencëtarët vunë dukje se sasia e virusit të gjetur në mushkëri ishte dukshëm më e ulët në majmunët e trajtuar. Majmunët që morën remdesivirin herët në trajtimin e tyre ishin në gjendje të shërohen plotësisht, thot zonja DeWitt, duke shtuar se provat e ardhshme ka të ngjarë të përqendrojnë efektivitetin e këtij ilaçi antiviral kur përdoret në raste më të rënda të koronavirusit. Interesimi për këtë ilaç në mes të pandemisë së vazhdueshme të koronavirusit ka qenë i lartë. Revista New England Journal of Medicine javën e kaluar publikoi një analizë që tregon se 2/3 e një grupi të vogël të pacientëve me sëmundje të rëndë COVID-19 pan se gjendja e tyre përmirësohej pas trajtimit me remdesivirin. Prodhuesit e ilaçeve në të gjithë botën po konkurrojnë për të zhvilluar një trajtim ose një vaksin për sëmundjen. Më parë gjatë këtij muaji Instituti Kombëtar i Shëndetit tha se do të fillojë testimin e ilaçit antimalaria hidroksilklorin si trajtim ndaj sëmundjes. Përdorimi i ilaçit me dekada, i cili është aprovuar nga presidenti Donald Trump si një armë e mundshme kundër COVID-19, është rritur në Shtetet e Bashkuara. Of course people are going to grasp at every straw for a potential treatment. Është shumë e kuptueshme që njerëzit shpresojnë tani në trajtime si hidroksilklorina, por ne si shkencëtar do të dëshironim të shohim të dhëna që tregojnë se ato janë efektive. A lot of hope now in treatments like hydroxychloroquine. Entuziazmi fillestar për terapi të veçanta antivirale që nuk mbështeten nga prova të gjëra shkencore ka penguar trajtimin e viruseve që nga shpërthimi i SARS-it në fillim të viteve 2000. Për shkak se filluan trajtime të ndryshme eksperimentale në të njëjtën kohë, ne ende nuk dimë se cilat ilaçe funksionuan për SARS-in. Ndërsa e pranon urgjencën e situatës me koronavirusin, doktor DeWitt beson se bashkësia shkencore është angazhuar të bëjë gjëra ndryshe këtë herë. Po mundohemi vërtet të studiojmë trajtime specifike në prova klinike specifike në mënyrë që të dimë me siguri nëse funksionon apo jo. Dhe nëse nuk funksionon, atëherë thjesht mund t'i lëmë më njëan dhe të vazhdojmë të kërkojmë për atë që do të funksionojë. Nuk ekzistojnë ende kurat e aprovuara për COVID-19, këtë sëmundje tepër ngjitse të rrugëve të frymarrjes të shkaktuar nga koronavirusi, i cili për llogaritet të ketë infektuar tashmë mbi 2 milion njerëz në mbar botën.